Ne me copé ele o corpo da tudo lindo vale amana manui gozoar jemi në dukat, dhe të jesh në dukat do të thot të ulesh në tavolin dhe të pish rakis sa të të dojt gjani dhe shpirti. Sepse dukati jo vetëm sot, po edhe që kur ka pir rakisa tër vlora bashk, apo jo? Po e sakte, sakte, po, sakte, po, sakte, po, po, sakte, sakte. Jemi të gota e... E... Dali jemi të gota e tet. Të gota e tet. Da dalet priti ku është fundi, fundi. Dhe gjyra tjetër më interesante kur ulesh me burrat në lokalet e fshatit të Dukatit është se ke mundësi të hedhësh dhe të pritësh batuta, të ngacmohesh dhe të ikësh nga tavolina dhe të fillosh të mendosh pse e tha dhe ku e kishte mendimin. Apo ja? A të dua, e. Dhe ke burrë shkolla, çfarë shkolla? Hajde gëzuar dhe një herë. Gëzuar, shëndet, shëndet, shëndet. Hajde gëzuar. Burrat e Dukatit takojnë dy herë në ditë, në mëngjes dhe mbasdite. Rituali tyre është të ndajnë biseda me njëri tjetrin në dy lokalet e fshatit. Në mes të Dukatit, një rab dhe një lapidar tregon për trimërinë e burrave të këtyre anëve. Dukati është vendi më unik në Shqipëri për pozicionin gjeografik. Në jug kufizohet me Palasën. Në perëndim laget nga dy dete, ai Adriatik dhe Jon, dhe në mes qëndrojnë malet e vetë të Timës. Dukati përfshin një territor me male dhe dete, pyje me pisha dhe një biodiversitet të pasur. Dukatit natyra i ka falur gjithçka. Me thënë të drejtën, kemi shumë favore nga Zoti. 1.6 e rrethit vlorës e si përfaqës të Dukatit. Kemi shumë favore nga Zoti, me thënë drejtën. 1.6 në si përfaqës. Si përfaqës vlorës. E ka Dukatit. Kjo e Haraburni. Ja. Mali po kemi edhe një gjë tjetër, kemi në vitet para 90-s aq sa pija alkolike ko konsumonin gjithë fshatrat e tjerë të rrethit të Vlorës, aq i konsumonte Dukati. Nuk ka di po. Se ishi e vogur vare kjo. Do me thon sa çpin të rakit të rrethit të Vlorës pi në Dukat, vetë fshati Dukati. Po. Ja pi vashi të të rakit i pi vau nashi. Sa ke pir? 8. 8. Gota e 8. Rojnë burra, këtu edhe pse pinë rakë. Rojnë shumë, sidomos kjo, disa vjeqe, sa vjeqe. Sa vjeqe? Unë jam 68 vjeqe. 68? E vete Haraburun, me dhi. Do ma përshkruash qarë do të thot të jesh nga Dukati? Për ne, jemi nga Dukati, është një krasi, jemi nga Dukati. Ashtu dhe si të gjithë të tjerë, ati ku jetojnë e banonë. Po ne më duket si kur jemi më krenar, në duket vetja ndodha, nuk e di. Këte nga këj fshat, me emër, me burrat të hershëm të zakonit, të trimëris. Po sa i ku e, burrat të parë? Po pra. Edhe tani ka ngella jo si dreshimi, edhe me thëtë drejtë ndihemi mirë në fshatin tonë këtu. S'kam gjuar në një nga Dukati që ta parlaqëvosh një tjetër, atë e tudje. Tudje nga zonë atjera, një në burra. Burri, o kritë e mbajt, e s'kuar nga vëndi, një në burrë. Dhe mua, po të tuashe i hese se prej një
Berra ti do të ta presu, do të kjoj mua. Prej berë, vete e presu. Dukati kufizohet në lindje me Tërbaçin dhe verilindje me Tragjasin. Dukati ka një pozicion fantastik gjeografik. Ndodhet i fshehur mes disa maja malesh. Dhe unë kam hypur në plajën e Sotiranit, pasi këtu është mundësia për t'i parë të gjitha malet. Kemi malet e Vetëtimës, që banorët i thojnë mali i Rimit, kemi majën e Grëzhinës, kemi qafën e Qores mbrapa meje, Paliskën dhe Vastakun. Është një fshat i rrethuar nga male, por që fshe edhe detin. Mbas majës së Grëzhinës është pikërisht deti i Vlorës. Ndaj ky fshat ka një klim të mrekullueshme dhe së fundmi po vizitohet nga shumë turist, sidomos nga të huajt, dhe këtu janë hapur edhe bujtinat e para. Sinan Muraci është ai që pret turist në Dukat, por gjithsesi pasioni i tij mbetet mbletët. Vi dy herë dita këtu. Të mos vi dy herë dita, unë s'më zë gjove, se s'qa më gjironi. Vetëm i shikon, ke qëftë i shikosh. Shikoj, ja, sot kam punua këtu gjithë ditë me gjithë gruan. E bukur fare, ke pasion. Më shikoj, një korniz më korniz, duhet pastrojen si esën e curie pjelljes, si esën e, si vjesisht e curie prurje, sjelljes i mjaltit. Po këshu ari në ka këtu afer që jo, mund këtu, ari, nuk ka, këtu ari jo. Këtu ka zërkade, ka ujkë shumë. Ka ujkë shumë? Ujkë, ka dhelpër. Ka zorkade të rralla, po ka derra. Po Dukati si fshat, është i sigur do të thot, bletët i luan njëri kur si e ti për shumbull, lijen vetë nuk luan njëri. Absolutisht, kam mollët atje, kam vreshtën atje. Ka pra respektoni kufit e njëri tjetër? Jo, nuk merë dhe njëri, merë për ti vjedhur, për ti grabitur, jo, jo. Zbëhet fjallë? Jo, absolutisht, nuk merë dhe njëri. Tani, se i thoshim në një shpet, i thoshim në thoshtë në në mua, mos këpus një misër, të gjitoni, të komshiu, sepse në ngortë lopa. Ajë, edhe ne rrinim në ngortë lopa, edhe ne rrinim. Edhe pse s'keni lopë tani, nuk shkoni ta këpuz një misër. Pra, pra, pra. E bukur, para. Ka nga një eksemplarët, në një... Shumë të zgjuar anë në atë edukatit, për t'i edukuar fëmijët. Shumë i lojë edukimi, ta më me vlera. Edhe më ka ngëllë dhe mua, unë kam kultivuar dhe fëmijët mi. Dukati me pozicionin gjeografik është bërë një nga vendet më të vizituara, sidomos edhe për mishin e shishëm të baktive. Male që rrethojnë dhe jodi i detit krijojnë kushtet e përsosura që shija e mishit të jetë e pakrahasueshme me asnjë zonë tjetër. Dukati është një territor shumë i gjerë që nisë që nga Aurikumi për të vijuar edhe në qafën e Llogaras. Janë dy dukate, dukati i poshtëm që i thojnë ndryshe dukati i ri dhe dukati i sipërm, ai i vjetri. Por unë kam ndaluar këtu, mes dy dukatve, pasi këtu gjejmë një familje e cila për shumë vite ka punuar fort për të krijuar një oazë mikpritje. Jam tek mrizi i pishave. Dhe mrizi i pishave
punon një familje, dy djemt dhe prindërit e tyre. Besmiri nga Gjormi ndimon në të gjitha llojet e punëve të kësaj familje, ndërsa me përgatitjen e mishit në hell, merret vet i Zoti, Evite Jezaj. Jemi në orët e para të mëngjesit, ku gjithë secili mbën nga një punë. Bashkëshortja Mirela e nis ditën me përgatitjen e kulaçeve, të cilët në këtë restorant konsumohen me gjalp dele. Kishim dhe brumë atriqe, por si që e bënte brumin dora, nuk e nxirte, nxirte shumë elastik dhe nuk i jepte fryrjen e dur në furë. Ua, shumë interesante kjo. Kjo ishte dhe, dhe me thënë, ka ditë që ne mund të bëjmë edhe 5 në qas që t'jen të nxetë. Të jenë të ngrota. Të jenë të nxetë, po. Se kulat që hajt i ngrotë. Vetëm i ngrotë dhe me gjallë bio, të rarur me dëmbekun tonë. Mirela, diri para disa vitesh ka jetuar vetëm në Tiranë. As një ditë të jetës së saj nuk e ka kaluar në ndonjë fshat. Por një ditë, ajo vendosi të ndjek dëshirën e bashkëshortit për të ngritur një restorant në Dukat. Nisëm të bënim bukën, bukën nuk na dilte fort e mirë. Herë na piqe, herë edhe zgjidhet me kulaçka. Dhe provuam kulaçet. Të dy bashkë me Vitën. Tham ta provojmë një kulaçin. Gjatë kohës që fura ishte e nxehtë, e provuam, na doli shumë mirë dhe futëm në punë. Dhe që atëherë vetëm kulaç këtu. Pjata e parë është kulaçi me gjalp. Kulaçi, po, kulaçi me gjalp. Kulaçet të futu në furë dhe për 7 minuta janë gati. Çdo klient që vjen te mrizi i pishave, kënaqësinë më të madhe natyrisht përpara se të provoj mishin e kecit apo të qëngjit në hell dhe në saç, ka kulaçin. Kulaçi këtu është ekskluziv dhe është pjata e parë e mirëseardhjes. Imagjinoni kulaçin e ngrohtë me gjalpin e zonës që është e pamundur t'i rezistosh. Dhe merita e këtij kulaçi është e Mirelës, e cila ka lindur dhe shritur në Tiranë, por që ka mësuar ta bëjë shumë mirë kulaçin e mrizit, për cilin çdo kush ndalon këtu përpara se të shkojë në Bregun e Jugut. Dy vitet e para. Një vit e dy vjet, po. Siç kishim sallën andaj, kishim një sob, nuk dinim nga bëheshin drut. Qatë, nuk ndiznim do të gjakur. Nuk dija, unë nuk dija. Dilja me fëmijet, andej lartë, po andej ka qënë tëllë. Pa punëtor ishim, pa bukë. Vinim në për dyqane, s'na ipnin asë një pa lekë. Është shumë e bukur si... Të na ipnin një frigorifer dhe pa kanat, do gëzonim, s'kishim, këto firmat nuk bashkëpunonin. Në fillim fare, kur nisëm të që pa u bërë dy erë dritare, bashkë me Vitën, kemi fatu një poristrad, ishte? A, kur finim aty, kur e ndërtonim. Kur për ndërtoni, me ruoni. Dhe me thonë, akoma si shimë bëmë këta. Në makinë të dy. Këtu, e më atë e flinë makinë. Sa bëmë që ngritën muret, pa dritare, kemi fjetu të këtë cepi këtu. Një mund të cepi këtu, nga brënda. Dhe me thonë, në gjdo moment që po t'i rikëthehesh, kujton të mira, kujton dhe të këshia. Të dy bure e grua. Vitja e di shumë mirë që, kur erdhëm këtu në fillim, më thoshtë e mua, do na mungojnë, do na ikin ca reflekse. Po, dhe është shumë e vërtet që nga kanikur. Shumë e vërtet që shumë reflekse nga kanikur. Cilat reflekse bëhet fjallë? Në mënyra... Shopingu, të rrugë e bloku. Unë në Tiranë, kur jetoja edhe pija në atë periud, dhe unë fluturoja me makinë, me sy mbyllur. Tani unë zdi nga është sens unik nga së është. Më kanë humbur gjirot e Tiranëse. Mua Tirana më duke si një Romë sot. Jo më si Tiranë. Shumë të daljet. O pra, që mund të bëja për shumë mua si Mirel, do me thëmë përdo këtë të kapë në një pikë si Mirel, mua më mungon. Më mungon. Do me thëmë, se atë jam lindur, atë jam rritur, atë jam shkolluar,
aty është gjithë shoqëria ime, do të thonë janë ca gjëra që un jam ndar komplet. Si fillim, Mirela dhe Vite e nisën me shumë sakrifica, por tashmë mrizi pishave është kthyer në një park me pemë të shumta. Kjo pemtari janë rreth 500 rënjë pemë, do të vijen të gjitha në shërbim të lokalit dhe kanë filluar, që kemi bëjmë reçelin e ftojtë e bëjmë vetë, reçelin e mollës, bëjmë lëngje si mbas periudave. Pastaj dhe këto bachet që janë këtu i mbjelli me speca, me domate, patërgjane, gjithmonë këto produkte kur janë në stinën e vetë, jo se ne me kaq pak bache sa kemi mund të mbulojmë gjithë vitin. Unë këtu kam vënë zëmrën time te kjo bache. Në qoftë se ka gjë në botë që dua më shumë mbas fëmijëve është kjo bache këtu. E dua domethënë pa mas. Një nga personazhet më interesante tek mrizi i pishave është nën Taraka, një grua trup vogël, por që me duart e saj bën gjëra të mëdha. Janë gatimet e saj që i bëjnë udhëtarët të ndalojnë këtu. Kjo është nën Taraka, edhe pse pensioniste, ajo gatuan pa burë. Janë me qindra njerëz që kanë ndaluar tek mrizi pishave, por askush nuk e di se gatimet tipike të Dukatit gatuhen nga duart e saj. Do marrim sheqerin, mishë shten. Në këto momente, ajo po pregatit një ëmbëlsirë që i thonë rivani. Një ëmbëlsirë tipike e Dukatit me niseshte, sheqer të skuqur dhe arra. Pas ka punë, sa kohë do ajo të përzihet? Do një gjysore. Qa, thua? Më pak, do. Më pak. Do rrish duke e përzi gjithë po, po se përzive që ndodhë? Bët me topa. Në Taraka nuk kam baruar shkollë guzhine. Ajo thjesht, gatuan si për fëmijët e saj edhe në këtë restorantë. Është normal, e vetëm presën për të hedhur harë. Baroj tani, dhe marëm dhe dhe edhëm në tepsi. Ja, tundëm që të nivellohet, të mos bëhet të dalë me flutka, të dalë gunga, dhe tani dhe futëm për të pjekur. Dhe nuk e shtujmë shumë tutje, se ka shumë dhecësi dhe kemi merak se mona digjet. Edhe dhe lëmë këtu, pak nuk do shumë revania, se ka shumë dhecësi dhe merë kuqen e duhur që duhet. Për merak, do i vëm një të ambullojmë, se nga nxehtësia që ka furrë, na digjet, ashtu jemi më të garantuar për të mos djegur. Tani u poqe dhe të mishë që
ka mbaruar. Dhe kjo është bërë hartë posi nga sa. Hartë? Se këte nga Dukati harë i thoi kur piqet... Flak, po flak. Edhe harë, ka ngjerë si shpreja harë. Po kjo duke dhe pa parë. Tani të da presësh me copa, kjo do ftohet. Që të mbikset. Po, po normal edhe dhe presë. Me copa. Po, me copa. Por e vani më përpara, për kë e bënit? Për mikun apo kështu ka qenë? Kur vejmë në dasma, bëjmë revani. Me revani, me dashtë, me punë. Se ishë në martone ndonjë kushëria, ndonjë vëlla, ndonjë diçka edhe në ashtu bënin. Bënin tepsin me revani, dashin përpara, mund të aluin edhe me bojnë në raset veçanta. Dhe ja qënë në dasma? Si, në dasma. Po vini shumë revani faktikisht në për dasma në atë kohë. Po tani? Tani jesë nuk bëllë tortat, bëllë tortat. Nuk kanë kohë dhe nërë atë mërë në... Normale, po këtë... Kjo do kohë? Do kohë, kjo. Po kështu kanë, do të qua ke quar të gatshme, e ke bërë këtu revanin dhe e ke quar të dalit? Në muaj në djetorit u qërqana. Kapoj, deti. Qa thua? Ushmeru bëj, djathë, gjallë, për gjizu, aqoj. Mish, kërëm do një... Me qanta në autobusa. Me autobusa? Po. Qa thonë? Nga Dukati u aqo mushimi në Italië? Nga Dukati në Vlorë me autobus i marë në atje. Tre i kam në Regjemili e një kam në Treviso, në Veri. Temrizi pishave në Taraka bën edhe një tepsi të gatuar në breza nga barint, që i thonë ngastër. Dhe heqim se është bërë gati për të pjekur. Harë është bërë. Harë i themi në Dukat. Harë? Po harë. Flak e kuqe, harë. Ngastër, po. Shumë e bukur kjo. Tani kjo është gjizë dele apo gjizë... Gjizë dele. Dele. Po. Djati po dele, gjalpi lopës. Gjalpi lopës, dhe ti përzi të gjitha. Dhe përzi të gjitha. Me mjëllë mesri. Me mjëllë mesri. Ngastër, nuk e kësha dëgjuar në njërë të ngastër. Do mos në përstanet e përdorin më shumë. Tani do edhem... Gjizën. Gjizën. Shumë interesante, së kësha parë në njërë ngastër. Djathin, deshkoqëm. Për normal, barit e si maleve. Nuk kemi se buri përdor të djathin e zirë. Djathin e zirë? Tani nuk ka. Djathin e zirë është më pak kolesterol? Është më shumë. Më shumë. Se zirë shumë më... Se që qarë bëhet... është më i rëndi zirë. Shumë i rëndi. Se djathi e zirë gjalpi në tepsi. Qa? Po, për të bërë bedë në tengjere. Ka përshypen që... Juve që jeni marrë me bakti gjithë jetën, nuk e konceptoni jetën pa gjalpë e pa djathë? Jo, në asë një mënyrë. Se ke lënë asë një gjalpin dhe djathë? Nuk e kam lënë edhe kur vajtë edhe doktori, se bërë analizën dhe më tha që... Më tha ma zonjës duhet të hashë... Më? Më këtoj gjërat e ndjënët. I thashë unë, ti një që, qëfa gjalpi gjiza dhe djathën, edhe mishim e edhja, unë e kam qeshtë. Dhe nuk i ke lënë? Jo, si kam lënë, Po analizat si të dollën. Mirë, mirë, më ka të ashtë që zotit. Tani i përzien të gjitha këto dhe do marri mujt të ta edhin, të atrazoj me ujt. Do të të ndimoj? Po, hide. Je e fort, a? Sa vjetë që u bëre? 68. E reje. Tarika, po Tarika emrin e kujt ke marrë? Të të edhe pak, se mos e prish. Të gjyshes, të arikash, me mëndukur. Atere në atë koha shumë vjeshin, emrat e të dekurit. Se të gjyshja. Së të jetë gjyshja. E bukur mare. Sa fëmi ke? 4 djem. 4 djem. Të 4 të martuar, me fëmi, 3 djem, të 4 kanë nga 2. Nga 2. Po. S'ke ndenju me nuset, asë njerë kanë përshqipë. Jo, ka një kur në Itali që në atë ku do rejë. Ka një kur në Itali. Dhe ti vazhdo rri në stanë. Në stanë. Për varë si pas mides. Kur të vinë fëmijët nga Italia, kush e di... Vëtesën. Gastrën duan. Nusën, e duan nuset. Po që janë që të shëndoshë ato se...
Tani të vendosim. Të vendosim në furrë. Kjo është pjesa më e bukur. Që ta vendosim dhe dembulojmë, se do na digje si kuleshët. Por kjo ka do më shumë, do shumë. Sa ko do? Sa më shumë dheci, aq më mirësh. Dhe kush e di si do jetë ajo ngastra nga duart e Nëntarikës. Wow. Po pa tjetër që do jetë. Ekskluzive, që të vi njerëzit të hanë nga duart e tua nga një nën prej Dukatit. Që ka jetuar gjithë jetën në stan me bashkëshortin, edhe pse i ke 4 ditë në Itali. Që kur shpishu që është bërë demokracia deri më sot me vi dhe me dhën. Po ke vënë në dyshim që kjo do jetë një gatimet më të shishme, e para sepse është gatuar nga duart e nën Tarikës, dhe nën Tarika është një nën e veçantë nga Dukati që ka 4 ditë në Itali, po që vazhdon dhe mban vaktin në stan bashkë me bashkëshortin, flon aty në të gjitha muajt e vitit. Dhe kjo është vërtet për të përgëzuar, pasi janë të rallë njerëz sot që kanë pasione të tilla kaq ekstreme, se nuk është e lehtë të mbash baktin në një moshë siç është Nëntarika dhe bashorti i saj. Atëherë nga këtu Nëntarika, unë po mezi po pres të shikoj stanin ku flini ju. Po, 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 do të shikosh stanin, do të shikosh kur rrinë lopët, kur rrinë delet. Ku flini ju, si e ke rregulluar? Po, si stan. Kush e di se si është ai stani për fëmijët e juaj kur vi nga Italia? Për fëmijët është shumë i kënaqshëm. Është parajs. Bëhet, kënaqen shumë. Aty ka jetuar burri në atë vend që jemi tani, ka lindur, është rritur dhe është martuar. E bukur. Ikim në Nëntarika. Po. Stani në Nëntarakës ndodhet shumë pranë mrizit të pishave, në një vënd që njëhet me emrin Cipa. Jemi më në fund të stani Alem dhe Denikaj, që janë një qift me 4 djemë në Itali, që naturisht nuk e kanë fare probleme anë financiare, por nuk rrinë dot pa rrinë të tyre, pa stanin, pa jetesën këtu. Do të shtoja pa nga ti bëjnë shumë, thuaj. Në këtë vënd ku shien deti, shien malet e vetëtivës, shien malet e tira, maja e qores të tëra shien këtu. Dhe momenti më i veçantë, është se dele që kanë ardhur nga mali, është ora 5 mbas ditës, me zi presit të takojnë qëngjat. Shikoni ka plasur një ullurim e madhe aty, e mamave dhe e fëmijëve. I lëshojmë një herë dhe pastaj bëjmë intervistën. I lëshojmë. Se nuk e dëgjoj dot ullurimën e qingjave. I lëshojmë qingjat, asnjë problem. Qingjat. Si. Bashkuat! Sa e bukur këj moment! 74 vjeqë. Je. Jam. Dhe ikëm me vrapë mas deleve. Dele të cilë shumë avash, po pandaj i prisha dhe se pata në 150 dhënë edhe i mbajt a kaki dhënë. Sepse, mosha ikë në lartë, forsa bje poshtë, kështë do bëjmë nëjnë. Po si ka mundësi që ju vazhdoni jetoni në stanë? Nuk e kemi stanë, e kemi gjysmë shtëpi, me dritë, me ujë, me punë, me mthe, me tash, me gjitha rregullsitë. Me pije, me alkol, me raki. Qa thua? Sa vjeç ke qenë kur ke dalë për herë të parë çoban? 15 vjeç. Dhe sot që e 74 vjeç? 15 vjeç, kam kaluar nga amalet e vetëtimës ma atë kra. 60 vite çoban? Po, dhe nuk kam bërë asë një gjilpër në trup tim. Shënë edhe atë, shkruaje. Ta shënoj dhe këtë. Shënë edhe atë. Po për të ngrënë, kemë bajt djetë. Për të ngrënë, kam ngrënë sa kam plasur. Po shëndetë s'kam vënë. Po si të përshëndetë. Si të ju përshë të malet e vetë të timës. E kam patur si lepuri. Si është të jeshtë qoban? Zanati qoban është zanati me i vështirë. Nuk është shpërblujer dhe nuk shpërblujer dhe sot e kësa dite. Kam bërë dhe bacha këtje, më tanë, do i vadit. Atje do pim dhe kafe e raki. Thank you.
rakine bëni vet apo? Rakine bëni vet. Qa thua, e bëni vet? Blejmë rush. Jepja gjallemi se kjo. Edhe. Faleminderit. Këtë e këtë. Këmët, roshi. Mirë se u gjeta. Jetë e shëndet. Të keni shëndet, jetë të gjatë, të urojë fëmijët. Të mira edhe beartë të mbarë. Rosh, faleminderit. Po me nusën si e njohur? Jeni njohur vetë? Vetë. Qa thua? Ballë. Ballë për ballë. Në vitin 72, kjo punon të në një qerdhe fëmijësh në 7 vjetër. Një shoqe e kësaj, më thëtë mua, këto është një vajzë, thëtë. U, vit i parë që jesh këtyr nga Ushtria. Qërë vajzë e kuj ajtë, e bije, filan, fistoko, thëtë, kështu. Vete e shikoju. Si të dukë? Edhe pak e shkurëtër kështu, po... E, mirë... Edhe i dashkarari. I dashkarari, themi nga këte nga Dukatë. Vendosi me i kërë. Vendosa. Edhe e kërkuam me lajmësi. Jeni të lumtur me njëri tjetër, gjithmonë. Si përfilë dhe shumë të lumtur. Vuajt e blektorali e shumë e keqe. Të jesh bari e shumë e vështira. E shumë e vështira. Unë jam rritur, jam pasionuar pas kësaj ekonomie dhe e kam kaçabur si kur të mos kem një gjë. Kaçabur, që do thotë? Kaçabur një gjë i këtë ha ose të tërëm. E do gjën e gjallë, do me thënë. Siguri e më i sigurt. Jam shumë i sigurti, jam shumë i kënaqshmi dhe një të kem. Po të kem. Dhe një. Dhe një, mos të rrish pa gjë të gjallë. Të ngjelet peng që asë një nga djemët e tu nuk du të trashigoj këtë batjen e baktisë? Ko, bë, si dhe të fare në respekta, po nuk i duan ata. Nuk i duan baktinë. Tu njerëzit në Llogara, si do mos edhe të mërzi pishave, po përgjithsi kjo zonë ka namje për mishin. Mishi Dukatit është me namë. Pse është me namë? Mishi Dukatit është me namë se dhjetë kulosin një gjethe të kënaqshme. Sa gjethe qëta? Si qëta? Po shikoj, e shëva të kartën aty ki i themina kjo lule bukura? Po, ajo e verdha. Në regullë. Po kur pëllëset e gjitha jo? Lule bukura e thonë ju? Mali, dhi, ha gjithmonë pëmën lartë. Dhe kur ha gjithmonë pëmën lartë, është shumë i kënaqë mishi. Se ushqenet me kënaqësit madhe, ha lule mali, nuk ha barë, gurë. E kuptaj. Prandaj, mishi Dukatit është i respektuar. Edhe tjetra, ka një bim shumë të mirën, qirith, i themi na, është një bim, bim mali, që aji nuk pushon për shumë dhe gjithë. Këto malet kjo qarkullojnë, kur ha mish, vjener ha mish. Edhe qelbe i guna që flërëm, apo sharku, që njeti sharku, pa gunë nuk një do të. I vinera gunës, gunës, guna asë i sharku. Nga aromë e mishit. Edhe pse në kushte ekstreme, ky çift të moshuarish pjesën më të madhe të produkteve i prodhon vetë. Nën Taraka me bashkëshortin e saj në këtë stan prodhojnë edhe bulmetin, të cilin e shesin tek mrizi i pishave. Hapja e restorantit pranë stanit të tyre ka lehtësuar edhe shitjen e produkteve që ata prodhojnë. Sa po bodjafi, ne shijojmë që është shimbi to që është hira. Po. E përdojnë ju hirën? Si se përdojnë mirë nëtë. Ne e mi bëbaj hirës. Ka pasur qati kjo apo për para? E gjithë të e te me qati me keramide. I ka ikur qatia? Edhe ja kemi hequr kur vam në fshateri, e ja oqë me mbulluam ato atje. E mbukur. Nërsa këtë pjesën e keni me qati, këtu flini? Këtu e kemi shtëpi që flohëm. A të futemi, të futesh ti e pare. E zonja shtëpis një. Ti e zonja shtëpis. Këtu e pas keni koridorin. Këtu e koridorin. Me lavamani, me gjëra. Me figurifer. Me figurifer. Ato i kemi... Komplet. Stan me pesyje. Tani vetëm një dhomë keni këtu. Po, e sa bërë.
Jo, shtëpia e Agajit. Shtëpia e Agajit. Shtëpia e Agajit. Ja Agajit. Ku flet ti këtu? Nga cila anë këtu? Ti flet atje. Zonja atje. Nuk fleti më bashkë. Jo, jo, jo. E kemi shkëputur linjën, nuk kam. A e bukur fare. Kur si me vobi këtu. E bukur fare. Edhe kur fini bashkë ti pak më poshtë, ha. Do mos ta bezdisësh, e kuptova. Po këtë dollapin kush ua ka dhënë? E kemi bler. Bufet. E keni marrë nga shtëpia dhe e keni sjellë këtu. Edhe dollapin e rrok vogël atje. Pasi në televizor. Në televizor. Një stan i sistemuar me shumë mund për të krijuar kushtet e domosdoshme të jetesës. Pishave është i gjithë i ndërtuar me dru dhe tulla, një arkitekturë ngrohtë, ku xhakët janë në të dy ambientet. Dukati është një zonë shumë e ftohtë. Të këtu ku jemi ullur ne tani e quajta Hoda e Beot. E quaja unë, me qëse kjo ka një xhak edhe kemi bërë këto stola tu e këto koltuqet. Edhe duke ndënjur këtu, edhe Beu besoj që më mirë nga kaq nuk ka ndënjur dhe e meriton këtë nof koda e Beut. Edhe kur na vinë të gjithë klientët, kënaqen, duan që të vinë këtu, por më shumë më vjen edhe një çikina se na e përdorin vetëm për fotografi. Vinë të gjithë të rinjë, çifte, familjarë dhe bëjnë fotografi të kjo pjesa këtu. Ajo që të bën përshtypje në këtë restorant është edhe angazhimi i dy djemve. Edhe pse të rinë në mosh, ata kanë vendosur të jetojnë në Dukat. Për herë parë këtu, si u duk? Sa vjetë që ishe ti? 12 vjetë. 12, si të duk kure në për herë parë? Ta një herë parë ishe që ke vështirë dirisa të ambientoheshe me vëndin, sa u ambientuam pas taj. U bë rutinë dhe me thënë ditë për ditë edhe, se kemi unë problem tani. Kur të si ishte herë parë? Se vështirë, në kuptimin e fjallës, po. Se ti ke qenë në klima, më shumë, ke pas dhe shoqërinë në Tiranë, i lënë shoqërinë. Po, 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 po. Se vështirë. Tani shoqëri të reja dhe këtu nuk është një problem. Po, kalon, zhëgjë kalon, vetëm të jesh në punë, në që fëse kejnë arrinë në një punë të sukseshme, jo këtu ku jemi ne, po dhe në majtë mali të jesh, që fëse arrinë të sukses të madhë, nuk të bëmë përshtypje për qytetin ose për... Tu kemi zhëgjë të pasë të klimën gjitha. I keni gjitha. Duke qëndo me thënë 10 vjetë këtu edhe në pjesë në qytetin e kemi harruar.
Nuk është se... Nëse kemi më qëtë. Në fikë se kemi ato. E kene arruar në pjesën e qytetit. Po që jemi për ditë në qytet, ja ku është Lora, nuk është se gjysëmore lartë, nuk është se është një problem i madh. Si është të bësh këtë punë? Këtë zgjo është pa smog. Pa smog. Tirana është vetëm smog, borie. Në mëngjes, mendimin tim, s'ka... është më mirë këtu se sa në Tiranë. Për mua personalisht. Bukur, po për ty? Unë tash në fillim që kam harruar qytetin. Kështu që... Dhe nuk e do qytetin? Jo, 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 falë. Në krahasim me vendin këtu, jo. Arsyet që unë në kuzhinë bëj llafe është se unë dua çdo gjë në ordine. Jam i smur për rregull. Shikosh ti këtë çfarë do bësh, kjo spektakël dhe qepët, shiko tani. Kjo beci e pjekur, nuk ka më lidhje. Domethënë, speca bëhet e pjekur, domatja e pjekur dhe del kjo panceta dhe me erzat, me urrat, me ato me perime të pjekura. Domethënë, do të bënet shumë shumë e shijshme. Në Tiranë vit është i njohur për dy restorante të suksesshme. Ai është jo vetëm menaxher i shkëlqyer, por edhe një guzhinier i apasionuar. Qa do i bësh? Kjo tani do bënet një me specialitet me mishin e qëngjit. Dhe këtë e kam improvizuar vetë. Nuk e kam parë në asë një vënd, është specialiteti im. E si tani, a ke vënë emrin këti specialitetit? Specialiteti mrizit. Specialiteti mrizit. Shiko shefi, thot, ja kanë hapur të tjerat petës e s'ditë, se zë nga mënyra si e kapë, thot, nuk ditë. Nuk ditë të përsh petë, normal. Klienti është mjeshtër. Tani mishin e ke tani, pjekur njerë në po, furë. Po, po, do me thënë, mishin është 80% i pjekur. 80%, e vëme gjithë kocka. Po, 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 po. Do t'i edhem qik djath ka shkavall. Edhe... Edhe që të hash. Edhe një kokër domate. A, e do dhe i kokër domate. Po, do t'ja edhe një qik domate. Ja ku është rigoni këtu? Rigoni është këtu. Që nga shumë pak interesante kjo. Pak vaj u liri. Wow. Tani... E mbështjeli. Sa mishi kemi? Kështu kilogram. Një kile mish. Një kile mish. Një kilogram. Është për 4 veta. Po, për 4 veta është shumë, shumë fix. Që nga shumë interesante. E sa është kostoja e kësaj tepsie? Kostoja e kësaj tepsie është 3.000 lek. Si të mbush mundja, të rikthesh dhe të vendosesh këtu? Shiko tani, unë kisha hedhur një palë themele në vitin 2000 këtu. A e kështë? Dhe kisha, po, dhe kisha një ëndër këtë pjesë. Sa herë që vija në Vlorë, unë do vija me nusën dhe me fëmijë dhe më dukej sikur unë po punoja këtu dhe që kisha të pa bërë. Pjesa interesante e këtij restoranti është një mini kopësh zoologjik, ku ndodhen disa kafshë dhe shpend me të cilët turistët argëtohen. Jemi një mëris tani, nuk jemi më ne. Kjo nuk është më jona, është e botës. Ne duhet cilëmi si të mëdhenj, jo mëndje mëdhenj, që të ecim për para, dhe duhet punojmë shumë. Unë kam ide të qarta, unë kam vizion, unë e di po punuam qëfar do realizojmë. Vështirësi ekonomike, ne jemi në luft, nuk bëndot plane sot për nesër. Dhe me thënë, jemi në një situatë shumë të vështirë. Po si del nga kjo situatë, vetëm me shumë punë. Me shumë punë. Kredua na është rritur, mirësi kemi,
emër kemi marë, duhet të aqojmë para, duhet të dëgjojnë fëmijët mua, dhe unë kam thënë këtë. Hajde të marim një makinë të avëm në parking dhe t'i vëm 5 timon. Nga do iki kjo makinë. Edhe hajde t'i vëm se cilin se dilet ketë nga një timon. Ku do ve kjo makinë? Do rotulluat vetëm si këndo të para. Me një timon ka, direkt, ka vënd ku do vej. Kurse me 5 timon vërda një mande, një këte. Djamin që e kanë djam qumshti me një fjallë, dhe shumë, shumë, shumë i mirë. Sot ka ardhur që klienti më shumë ngopet me performancat tona se sa me shijen, kurse ata që din të hanë, vinë që të hanë ushqim, nuk duan Instagram e Facebook, ra e këtonë. Timi tim në për Dukat, se sa kjo tavolin ku një familje për vitet të tëra ka punuar fort dhe vazhdon të punoj, duke ringjall tradita dhe receta shumë të vjetra të kësaj zone me kaq histori. Gëzuar dhe ju shkof të mbarë. Rofshi, faleminderit dhe ju që na erdhët. Gëzuar.